Parandalimi i sëmundjeve në kulturën e Ullirit është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për të siguruar një rendiment më të lartë me cilësi më të mirë, por ndikon edhe në ulljen e kostos trajtimeve. Parandalimi i sëmundjeve në kulturën e Ullirit është shumë e rëndësishme, jo vetëm për të siguruar një rendiment më të lartë me cilësi më të mirë, por ndikon edhe në ulljen e kostos trajtimeve. Agronomi ynë Shefqet Hysa vizitoi fermën e përbashkët të zotit Nazmi Tafani dhe bashkëpronarit Fatos Hysa për të njohur me sëmundjet dhe dëmtuesit kryesor në ullinj, si dhe trajnim të rasteve kur janë prekur nga sëmundjet. Atëre, sëmundjet dhe dëmtuesit e ullirit të dashur të rishikus janë të shumët. Pra me zhvillimin e bujqësis, me intensifikimin, intensifikohet dhe sëmundjet dhe dëmtuesit. Kryesisht dëmtues kryesor tek ulliri kemi mizën e ullirit, kemi atë jetën grënsit, tenja jeshile, edhe ai që e bën në formë sharre jetën, që do ta shikojmë, domethënë këtu, bubrecën shtej, domethënë, në ato. Por ka dhe dëmtues tjerë, është edhe tenja. Përse përket smundjeve, smundje më rrezikshme, domethënë që është syri palojt, janë për cilat këtu janë me pakiz, për do t'i shofim, do t'i kontrollojmë. Me i fjell, është edhe kod e funit edhe, është edhe tumori, do më thonë tuberkulozi. Do më thonë kemi, ja do t'i shikojmë, tuberkulozi i ullirit. Dhe me sa di unë vjetë në zmivë e ka majtur mirë, do më thonë i ka krya të trajtimet kimike si pas tërë. Pa një është momenti për mizën e ullirit. Mas shirëve të vjeshtës, fillon dhe aktivizohet miza ullirit, sepse gjatë verës, ajo nuk zhvillohet, sepse temperatura në 9 gradë, pra 9 gradë, dhe në 32 gradë, është periudha në të cilën zhvillohet miza e ullirit. Mi po, temperaturët e larta, dhe nuk lejojnë që ajo të qeli vezët. Miza ullirit është një ndër dëmtuesit kryesor të ullirit, ajo futet në kokër, depoziton vezët në lëkurën e kokërës, 200-300 vezë një kokër, një flutër, jo. A, një flutër, oke. Një flutër, depoziton, shpon, të më thonë ato, insekti rritur, shpon, miza pra, shpon në lëkurën, vendos vezët dhe e tapos atë. Pa që duke dhe me sytë lirë brimat që janë në ty. Pasaj, dalin larvat të cilat fillojnë të dëmtojnë tullin e kokrës, fillojnë dëmtojnë turin e kokrës, për rrëdoj ullet cilësia e vajt, ullet dhe edhe përqindja e vajt, për asyri se ka dëmtuar, dhe vaj në cilët zirët atje ku ka infekcion të math, vaj nuk rënë shumë, thombin e, pra fillojnë dhe prishet. Kozjatja tje është me dobet se sa ajo, plus rrit aciditetin e të tjera. Por, ka dy mënyra, e para lufta kundër insekteve të rritur, mizës pra, edhe e larvëve në kokër. Ajo e mizave luftohet kryesisht duke vendosë e këtë trape, në çdo tre rroje ullin një, edhe ajo ka dy element, një që tërheq mizën dhe një që e vret në këtë punë, por mund të në pamundësi për shkak të fermerit për të blerë dhe e këtë trapet, mund të vendosë shishe një litër e gjys, ku fut dy lug dap mrena dhe kriot një tretësir e cila është e thartë dhe i tërheq mizat.